Territori i Kosovës për datën 13 janar 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore të ftohta me mot kryesisht të vranët dhe vranësira të shpeshta në shumicën e zonave. Paraditja do të jetë e ftohtë me ngrica lokale, ndërsa pasditja vijon me vranësira dhe intervale të shkurtra kthjellimesh. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në minus 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 7 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 3 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 13 janar 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 13 janar do të jetë rreth orës 6:57 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 16:31 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, minus 2 deri në 3 gradë Celsius. Podujevë, minus 2 deri në 4 gradë Celsius. Skënderaj, 0 deri në 4 gradë Celsius. Pejë, minus 2 deri në 5 gradë Celsius. Prishtinë, minus 1 deri në 5 gradë Celsius. Gjakovë, minus 1 deri në 6 gradë Celsius. Malishevë, 0 deri në 6 gradë Celsius. Gjilan, minus 3 deri në 5 gradë Celsius. Ferizaj, minus 3 deri në 6 gradë Celsius. Kaçanik, minus 4 deri në 4 gradë Celsius. Suharekë, 0 deri në 7 gradë Celsius. Prizren, minus 1 deri në 7 gradë Celsius.